Besoj se dua të rëkitit e të gjithë kolegëve dëbutët e gruve parlamentare, është shpreje dhe akorsis plot me qka kërëj ministri shpreju në kuvëndin e Shqipëris për një njarëjnë e ditës soshme, këshu që më këtu të mbënë kishit në gjë në rezervë, urdojnë. ishte e vërtet një fjalim i duhur dhe pa dyshim në preku të gjithë dhe për të nuk nuk mund të themi do të asgjë por është sepse mora fjalën, është për të thënë e para që Zoti Rama mbajti një fjalim prej rreth një ore. Më keq se ndoshta edhe Fidel Castro që vjen këtu në kuvend dhe merr këtë foltore e pushton në mënyrë makabër. Përveç kësaj, duha të ju them dhe një gjë tjetër. A të që nuk përmëndet në të salë, hipokrizia me madhe në këto kuvënd, nuk është vetëm fajë e diramës, por i të zhdo krejë ministri që ka qenë këtu më përpara. Nuk mund të flitet për Kosovën, pa folur për viktimat e komunizmit pa folu për 7.000 veta që kanë vdekur, mbi 7.000 veta, mbi 60.000 persona të internuar në përkampe dhe që kanë vdekur fëmi, nëna, pa patur as një nga ata të donuar në burgje. Pra ndaj, për vjen keq që ne nuk i kemi gjetur ato gjelat dhe ti kemi futur në burgjet e këti vëndi dhe flastin për Kosovën. Ne ja kemi bërë gjëmën këti dhëndi, ne i kemi bërë të njëjtën gjë që i ka bërë Kosova, Serbia Kosovës ja kemi bërë popullit tonë, edhe nuk e kemi dënuar. Pra ndaj, mos ju vi kesh zotrin dhe duhet të shikojmë të shkuarën tonë, ashtu si që është, dhe mos kemi turpë, por të ngrejmë kokën lartë, dhe ti themi disat vërteta, para se të azëm në gojë Kosovën. Ju falim derit. Shumëtar okularit gjithë kërëj Shqiptarë në këto 30 vjetë, vjetë që kanë qenë në të gjithë në së qështë shë dhe asë një krasim Kosovës dhe Shqipëris është i pa pranushëm në këtë ditë sëqve. Atërëm lejonit